dobit e shëndetit mendor nga agjërimi. Muaji i Ramazanit është periudha më e mirë e cila ja mundson njeriut të arrijë perfeksionizmin, të gjejë vetëmbështetjen dhe të arrijë të i formsojë cilësitë e tij të karakterit deri në një karakter sa më të mirë dhe të përsosur. E ajo që është më e dalluara dhe ajo që është më e mira gjatë muajit Ramazanit është agjërimi, i cili është gjëja më e rëndësishme, operim pa brezg apo pa thik për ta rindërtuar gjendjen e shëndetit mendor të njeriut dhe njëkohësisht ka dobitë shumë funksionale dhe në gjithë organizmin e njeriut. Pra, nëse flasëm për dobitë e agjërimit, atëherë nënkupton që ai ja mundson njeriut të arrijë një qetësi shpirtërore, të kthehet vetvetes së tij dhe të arrijë deri te perfeksionimi i cilësive të larta, e siç janë vetkontrolla, e forcon besimin, vetvlerësimin, vetaktualizimin dhe njëkohësisht e shton dashurinë për rrethin, për familjen dhe ja mundson njeriut të arrijë deri tek perfeksionizmi i cilësisë e cila e bën njeriu të dallojë nga çdo krijesë tjetër. Agjërimi i mrekullinë e vete ja mundëson njeriut të i shfaqë sjelljet e tij që dikur i ka pas dhe janë zhdukur. Ja mundëson njeriut që të arrijë ndjesinë e solidaritetit me të tjerët. Gjatë agjërimit, besimtari i cili largohet nga të ngrënit dhe të pirit dhe nga sjelljet e tina, nënkupton që gjatë kohës kur ai ka uri, solidarizohet dhe ja beson ndjenjen të varfërit. Njëkohësisht, ajo që është edhe më e theksueshme është se gjatë agjërimit dhe muajit të shenjtë Ramazan, në përgjithësi, praktikues të agjërimit e ndjejnë veten me qetësi. Niveli i veprimtarisë së veprave gjatë muajit të shenjtë Ramazan ja mundësojnë njeriut të ja ulin stresin. Sa më shumë fokusohet njeriu në kryerjen e ibadeteve, aq më shumë ai kthehet tek vetja e tij. Dhe kur njeriu kthehet tek vetja e tij, padyshim që ai e gjen gjën më të bukur. Ja mundëson agjërimi të largojë sjelljet e padëshiruara. Ja mundëson njeriu agjërimi ta shef edhe tjetrin përveç vetes së tij. Pra ajo që është më e rëndësishmja është se ja mundëson njeriu të largohet nga egoizmi, nga vetvlerësimi i tepruar, nga vetja gjithmonë në qendër. Mirë po përveç kësaj ja mundëson të kuptojë edhe ndjesinë e të tjetrit. Gjëja që ka më shumë të rëndësi në agjërim është që njeriu përveç vetes së tij të ketë porosi edhe për të tjerët. I shihni në agjërim se si njerëzit janë më të butë dhe si njerëzit rikthehen tek cilësitë e veta për t'i rregulluar dhe riformsuar ato. Mundësia më e mirë që nxjerrim nga agjërimi është se agjërimi e ndërgjegjëson njeriu se ai nuk jeton për të ushqyer, por ushqehet për të jetuar. Dhe ajo që më shumë ti përfitojmë nga agjërimi është se njeriu e kupton vetrregullimin, e kupton ndjesinë për të kontribuar për të veten dhe të tjerët, e kupton që për një plan program një muajsh apo 30 ditë, ai mund të fitojë shprehi dhe shkatësi të reja, të cilat i bëjnë dobi në jetën e tij dhe për shoqërinë e tij, dhe po ashtu mund të eliminojë dhe të tjetërsojë apo të largojë nga vetja e tij të gjitha ato sjellje, të gjitha ato cilësitë e tij, të cilat janë të padëshiruara dhe dëmtojnë atë apo shoqërinë të cilën ai jeton. Çka i ndodh organizmit tonë në përgjithësi dhe mendjes tonë në veçantë gjatë muajit Ramazan? Është argumentuar nga shumë hulumtime të shumë sferave të ndryshme shkencore dhe njashtu nga psikologët se agjërimi e detoksifikon gjitha qelizat e organizmit, e në veçantë ato të trurit, pra të mendjes. Nëse rikthehemi te frikrat tona, te shqetësimet, te mendimet negative, te ankthi, të depresioni dhe të gjitha shqetësimet e kësaj sfere, atëherë këto nënkuptojnë që kanë reaksionin e tyre direkt në organizmin e njeriut, pra janë simptomat të cilat i përjeton i gjithë organizmi dhe është e pamundur në qoftë se agjërimi që ka aq mrekullueshëm, i cili kry ka gjithë pastrimin e detokseve të organizmit dhe të mendjes, të mos e lirojë dhe mendjen nga këto shqetësime. Andaj, nëse ti o njeri
e starton agjërimin me sinqeritet, atëherë dije që ki marrë dhe të këshërimi ytë. Agjërimi i muajit Ramazan është sikur se shiu, i cili e pastron tokën nga pluhurat dhe nga ndytësitë. Ashtu edhe agjërimi e pastron organizmin e njeriut. Mirë po, 3 kushtet të cilat pranon psikologjia janë bazë. Nëse njeriu ka vendoshmëri, nëse njeriu ka durim, nëse njeriu ka shpresë. Të gjitha këto cilësi të cilat i tregojnë të gjithë psikologët që njeriu arrin të rezultatin në të cilin ai vepron dhe mendon të arrijë në jetën e tij, padyshim që na e ka përmendë dhe Zoti i Madhreshëm, që për me arrit një shkallë të devotshmërisë janë ata të cilët janë të përgëzuar që agjërojnë edhe Ramazanin. Po për iftarin edhe syfyrin çfarë të them? Aja në kohët e fundit është bërë një holumtim se çka ndodh në organizmin e njeriu dhe si percepton në aspektin psikologjik njeriu kohën e iftarit edhe syfyrit. Është gjëja më e mirëfillur e cila ndikon ndjenjën e qetësisë shpirtërore, përveç se ushqyeshmëria, e cila është nevojë fiziologjike që ndihmon organizmin të rikthej forcën, është forca edhe më e rëndësishme e perceptimit mendor, ku njeriu ulet në tryezë së bashku me familjen, me mysafir të ftuar, me farafisin e gjerë dhe të afërt, dhe aty e ndjen kënaqësinë e tij. Aty e gjen që nuk është vetëm ai që duhet jetë i kënaqur vetja, po duhet të gjejë kënaqësinë duke shpërndarë emocionin dhe me të tjerët. Dhe po ashtu ngritja në syfër është koha kur njeriu e rregullon veten e tij, e programon kohën kur ai duhet të di jetën se unë e kam kontrollin dhe unë mund të braktisë gjumin, dëshirat e mia, emocionet e mia, gjithë gjëjat më të çmueshme që njeriu i posedon në jetën e tij për t'ia dorëzuar qëllimit e tij hynor, krijuesit i cili ja sjelli dhuratën më të çmuar për 12 muajt e vitit. Pra, 11 na la të lirë dhe në një muaj e la këtë përcaktim që për të na mësuar, ta kemi një shembull që ne jemi të zotë të mendjes, të organizojmë jetën ashtu siç na ka hije, siç e dojmë dhe gjëja që është më e mira për ne të sjellim në jetën tonë. Dhe si përfundim, uroj që sa më shumë njerëzit në përgjithësinë e këtë muaj të bekuar të ulin në nefsin e tij, të mos janë të nënçmuar ndaj epshit, ndaj dëshirave të veta, ndaj gjërave erotike, po t'i kthehen gjëra më të çmuar, t'u kthehen personalitetit, të formojnë një karakter më të ndritur dhe të jenë sa më afër vetes dhe sa më afër kontribues për shoqërinë ku jetojnë.